A mjaftojnë dy pika lot për t'i dhënë lëm të mirën burit? A mjaftojnë vajtime tona si shenjë për shëndetje fundit? A mjafton t'i puthet bali t'a lavderojnë për qëndres? A mjafton t'i shkohet të gvari me një tuf lullësh buqet? Te vim në varim, apo të mos vi? Na ke ven në dyshim, bal. Ti që zdeshet turp në jet, ti si don as të turpruarit të vari. Ti që zdeshet vdekje në jet, ti dhe tani je me i gjallë se i gjallë. Ti në jet zdeshet durimin, edhe me vdekjen tregove mos pajtimin. Por kur undodhe mes të dyjave, zgjodhe vdekjen pa ngurim. I the Kosovës nuk shpeton dot, prej kthetrave të ujkut me butësi. Pushkën e dorë shtrëngove fort, këngës së zogjve u dhe fuqi. Mjaft ne luajtëm lojën e vdekjes, mjaft ne i tham vetes durim. Për liri s'duhet pritur ditën, për liri duhet vetëm kushtrim. Me gjithë mallin që e kam për ty në, me gjithë dhembjen që e ke për mua, me gjithë dëshirën që e kam për jetë, me gjithë se edhe një vajzë shumë e dua, s'mund të ndahen nga lufta kur, s'mund të pajtohem me paqen në robri. Pash, me pash do t'i bije ferit për shtrejten ton viri. Edhe vdekjen do t'a puthënën, kur lufta këtë do t'a kërkoj, edhe nga vari do t'ngrihem, e luften kur s'do t'a pushoj. Po, le të zhuritën zemrat prej piklim, le të qaj toka për këmbët tona, le t'i ndryshken telat qiftelis, le të mbetet bagtia pa bari, le të mbetet dhe gruaja pa bur, dhe motra pa vella. Ne do të ndezim zjarë pishtal, ne do të shëndrisim fush, mal e kodër.